Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Keni probleme me lëkurën? Keni një lëkurë të thatë apo me puça? Ja se cilat ushqime duhet të eliminoni për të thënë lëm të mirë problemeve. Së pari bulmeti. Është iniciatori problemeve të lëkurës, sidomos puçave. Çdo lloj bulmeti që vjen nga lopa dëmton lëkurën sepse është me hormone që mund të përkthehen në puçra tek njeriu, sidomos tek meshkujt. Së dyti, buka e bardhë. Përmban karbohidrate të procesuara dhe duhet të eliminohet së bashku me dritrat me sheqer, makaronat, orizin e bardhë dhe pijet me sheqer. Këto ushqime rrisin insulinën dhe shkencëtarët thonë se sa më shumë insulin, aq më shumë puçra. 3. Lëngjet e frutave. Nëse lëngu i frutave është i ëmbël, do të thotë se ka sheqer. Shumë lëngje frutash përmbajnë rreth 50 gram sheqer dhe kanë mungesë fibrash natyrale që gjenden te fruti plot. Duhet të ulni sasinë e sheqernit që merrni gjatë ditës nëse nuk doni të keni probleme me lëkurën. Pijet me gaz kanë shumë sheqer dhe kimikate artificiale. Ato sjellin inflamacion në trup. Lëkura është organi më i madh i njeriut dhe në fakt është një pasqyrë e saj që ndodh në organizëm. Pijet e gazuara rrisin nivelin e insulinës. Konservat e peshkut nuk përmbajnë vlerat ushqyese që gjenden tek peshku i freskët dhe më tepër kanë nivele të larta mërkuri. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.